Ezanin e dëgjoj, por namazin nuk e përfundoj. Afrim Jashari ndëroj jetë të premten pasi thirja për lutjen e mbrëmjes u krye këtu në gjamin Sudi Efendi pran komunës Prishtinës. Vdekjen e tij e konstatuan mjekët në vendngjarje. Është në fletë për murin e gjamis, në momentin që është thirë ezani, atë e ka qurë shpirte. Nuk ka qenë që ka pas ndonjë smundje kronike, mirë po smundje të zakonshme, dhe me thanë të shpinës, kamës. Ky bën me dije se 53 vjeçari kishte pasur një ditë të ngarkuar me punë si transportuesi mallrave. I njëjti ishte praktikuesi fezë dhe gjumane kishte falur në gjamin e Llapit. Në lusëm Allah në zëvogjen të mshëroj e neve familjes të na jep durimin edhe shpërblimin. Zemra të malën gjym, syni lotën, mi përna nuk themë kur gjithë tjetër vetë ma që në që zotin tonë, të Allah t'jemi dhe taj kemi me unë këthy. E dikush që këtë faltore frekuenton gati regulisht, e konsideron Jasharin me fat për vendin ku ndëroj jetë. Halu mëtër, halu vla, e shkut shumë është këtë dunja. Dekë e mirë shumë të falë, o dekë e mirë të luftuë, o dekë e mirë edhe në zumë, e lidu me shumë. Indjeri la pas vetes gruan e një djalë dhe u varos të shtunën në orën 17 në fshatin Bellopoj të Podujevës.